Zonja dhe zotrinë ndërruar, ju përshëndesim dhe juroj mirëseardhje në këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet, ku do të njohim me informacionet e ditës. Nuk duan të rrezikojnë burgimin, ndaj kanë vendosur të mbyllin dyqanet. Bëhet fjalë për të vetpunësuarit që ushtrojnë aktivitetin e tyre privat në zonën turistike të Plançit të Durrësit. Të pamundur për të përballuar detyrimet ligjore, ata kanë ulur çepenat, ndërkohë që nuk kanë të ardhurat për të jetuar. Kanë nga ata biznese që vijojnë punën, duke qenë në rregull me ligjin për informalitetin dhe evazionin fiskal. Qytetarët e zonës së plazhit vazhdojnë prej ditësh të mbajnë të mbyllura bizneset e tyre. Masat e ndërmarra kundër informalitetit si dhe të gjendur nën kontrollin e tatimorëve kanë bërë të detyruar moshapjen e këtyre çepenëve. Pamje tregojnë se shumë prej këtyre aktiviteteve kanë kryer funksionin e tyre pa kasë fiskale. Në çdo cep të lagjes vjen re biznese të mbyllura dhe shohim që aktivitetin e tyre ushtrojnë vetëm ato biznese që janë taksapagues të rregullt. Kjo sipas tyre ka bërë që masat e ndërmarra të vënë në dukje se shumë prej tyre ishin duke vepruar në mënyrë jo ligjore. Për mikrofonin e televizionit Adrianet ata shprehen se: Unë lëshoj kuponin tani, nuk është se lëshoj tani që i përkushtohet shumë tatimet. Unë kam lëshuar gjithmonë kuponin tani. Nuk e kam problem. Kështu që më bëhet qefi që tani kam fillu dhe biznes dhe tja të futen si ne. Që tjetë konkurence ndershme. Sa mbaron klienti me parat i këte kushurin, edhe bashkë me gjithë faturën. Si e vlerësoni këto masat të ndërmara kundër evazionit fiskal? Unë këte duat dhe vitet regull, dhe vitet liqë, tamam. Për të tërë, jo për vetëm për mua. Zonë, jeni pajisur me kasë fiskale? Po, jemi të pajisur me kasë fiskale. Me çdo rregull jemi të detyruar të bëjmë siç duhet në... Zonë, jeni pajisur me kasë fiskale? Po, jemi pajisur me kasë fiskale, me QKR, me të gjitha që i përket dokumentave të shtetit. Ju jepni kuponin të atimor blerëzve? Po, ju japim. Ua, jepni kuponin blerëzve? Po, ju japim kuponin. Gjithmonë që bëjnë? Po, gjithmonë. Si ishini këto masat të ndërmara nga qeveria, janë mirë për ju? Dersa, me në qeveria, mirë do tjetë. Jemi të pajisur me kasë. Më thonë, ka një vit të saj që kur është hapë marketi. E jepni kuponin të ati morë për blerësi? Po, normal që po, sigurisht. Si i vlerësoni këto masat ndërmara kundër evazionit? Jo, shumë mirë, sepse për deri sa unë i paguaj gjithë detyrimet që kam, për shemë, pësët mos i paguajnë gjithë një loj? Tashmë edhe qytetarët janë ndërgjegjësuar rreth këti fakti. Ata nuk largohen më pa e marë kuponin të ati morë bashkë me shpenzimet e tyre që kryejnë. Po, pajisëm e bobo. E majmë gjithë dojarë që majmë paketën, gjithmonë, pajisëm me kuponin. Si me ndoni, është më mirë kështu kur pajisën me kupon, apo pa kupon? Të shi për mua, nuk marë shumë vesh nga këtë gjëra, po ato që ka vënë këtë e dinë më mirë se sa unë. Zonjë, e morët kuponin të ati morë? Po, e morëm. E kemi marë vazhdimisht. Shumë mirë. E kërkoni vetë kuponin të ati morë, apo ju pajisin? Jo, jo, na pajisin me kuponin. Ndërko, inspektorët e drejtorisë të tatimeve vijojnë aksionin e tyre në teren kundër subjekteve që ushtrojnë informalitet apo evazion fiskal. Durrësi pritet të jetë një anë kryesore për punimin të karburanteve si për tregun vendas, ashtu edhe për të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor. Në Porto Romano pritet të fillojë ndërtimi një tjetër porti të ri për përpunimin e anijeve cistern me kapacitet mbi 20.000 ton. Ky port i ri së bashku me portin ekzistues do të ofrojë mundësinë e përpunimit për importin dhe eksportin të më shumë se 1 milion ton karburanteve në vit. Të vetmit port në vend të specializuar për përpunimin anijeve cistern me karburante do t'i shtohet edhe një kala tjetër, e cila do t'i japë mundësi vendit të përpunoj edhe mjetet të tila detare me kapacitet mbi 20.000 ton. Ndërtimi i kësaj strukture të re do të kryhet me koncesion, si pas parimit ndërto, opero, transfero. Kjo do të thotë se ndërtimi i kësaj strukture të re portuale do të ndërtohet nga subjekte private, do të operohet prej tyre për një periudhë të caktuar kohe, e më pas do t'i transferohet në pronësi i shtetit. Projekti për këtë port të ri është tashmë gati, ndërkohë që mësohet se ka marrë edhe miratimin e Ministrisë së Transportit dhe Infrastrukturës. Nga ana tjetër, qeveria ka përgatitur projektligjin e nevojshëm për t'i dhënë fuqi zbatimi kontratës koncesionare. Projektligji është në diskutim e pritet kalimi i tij në seancë plenare për miratim nga deputetët. Në vitin 2006 u miratua ndërtimi një porti të specializuar për përpunimin e karburanteve në Porto Romano të Durrësit. Deri në atë kohë, përpunimi anijeve cistern kryej në portet e tjera, kryesisht në Durrës.
por asnjë prej porteve të vendit nuk e ka infrastrukturën e nevojshme për një proces të tillë pune, ndërkohë që projektet afatgjata të zhvillimit e shihnin portin e Durrësit vetëm si port të përpunimit të mallrave dhe udhëtarve. Kjo detyroi ndërtimin me koncesion të portit të karburanteve në Porto Romano. Ndërkohë tani, për shkak edhe të zgjerimit të nevojave të tregut, por edhe të shndërrimit të Durrësit si një nyje e përpunimit të karburanteve edhe për tregun më të gjerë ballkanik, një strukturë tjetër portuale me kapacitet pritës më të madh do të ndërtohet. Sipas projektit, porti i ri do të presë anijet cistern me kapacitet mbi 20.000 ton. Ky port i ri do të bëjë që vendi ynë të ketë një infrastrukturë portuale për importimin dhe eksportimin e karburanteve me kapacitet deri në 1 milion ton në vit. Tregtarët ambulant të qytetit të Kavajës kanë organizuar sot një protest në sheshin qendror të qytetit. Ata kanë kundërshtuar klasifikimin e tyre si biznes i vogël, gjë që u ka sjellë edhe rritjen drastike të detyrimeve të tyre tatimore. Më shumë se 300 tregtar ambulant Kavajës teksa protestonin kanë bërë të ditur se shndrimi i tyre në biznes i vogël dhe vendosja e kasës fiskale do të thotë edhe falimentimi plot për ata. 10 tregtarë që aktivitetin e tyre zhvillojnë në tregun industrial të Kavajës kanë protestuar përpara bashkisë së qytetit. Tregtarët janë shprehur kundër rritjes së taksave dhe klasifikimit të tyre nga shitës ambulant në biznes të vogël. Për ta, rritja e taksave sot është e papërballueshme, pasi dhe xhirot ditore kanë ndërë ndjeshëm. Sipas tregtarëve Kavajës, klasifikimi si biznes i vogël, i cili pasohet me vendosjen e kasave për 300 tregtarë, do të thotë falimentim. Ne sot e përdum dalim tek ambulant, jo biznes i vogël. Ne jene me orar të kufizumën, dhe sa jene me orar të kufizumën e se kena ditën tonë. Ne vetëm te kërkojmë, te i gambulan, asë i gjotë jetë më te. Jemi për para bashkisë se jemi e kërkojmë zgjidhjen ke kryetari bashkisë në mbështesi, si gjithë qytetet e tjera, edhe Elbasani edhe Shkodra ju aprovu për te i gambulan dhe ashtu kërkojmë edhe ne. Një qytet i vogël, kaq sa Kavaja, që smeret me asnjë lloj aktiviteti tjetër përveç se tregut, çdo familje ka një tregtar atje, që ushqehet me 5 lekë që qit atje në treg, edhe ne kërkojmë treg ambulant. Edi, ne kemi dalë këtu sepse jemi të bllokuar, nuk hym dot në punë. Në qofë se ju nuk boni këto rregulla, thot nuk keni për të futur mrena, që të bleni kasën, të paguani. Ne me shtetin nuk jemi dakord që të mos jashu. Punë s'po na siguron. Këtë punë jemi të vetpunësuar, e mos na leta hajm. Ta vëdhë ai dorën zemër se ne jemi qytetar. Jemi hallexhi. Nuk e di ç'do të bëj. Ne kërkojmë një fjalë treg ambulant. Por dhe si që kam një fjalë të gjithë Shqipëria mi fjalë treg ambulant, ashtu do të kërkojmë ne. Për këtë drejtat tona mi fjalë, por jemi familja që dushojmë familjet. Tregtarët paralajmërojnë të tjera protesta deri në mbylljen e aktivitetit, duke shpallur falimentin nëse kërkesat e tyre nuk merren parasysh. Në qarkun e Durrësit, kruja e avionit të mbetet simbol i dëshmisë së zhvillimit tonë gjatë shekujve të mesjetës. Kalaja e krujës dhe Muzeu Historik Gjergj Kastrioti janë dy ndër objektet që tërheqin vizitorë të shumtë kryesisht të huaj. Këtë vit numri i tyre është rritur ndjeshëm, ndërkohë që është zgjeruar edhe harta e vendeve nga vinë turistët. Qyteti i Krujës e në veçanti Muzeu Kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu vazhdojnë të vizitohen nga një numër i madh turistësh gjatë gjithë vitit. Turistë shumtë vijnë nga vende të ndryshme të botës e numri i tyre ka ardhur në rritje në mënyrë të ndjeshme. Gjatë këtij sezoni veror, fluksi i turistëve ka qenë shumë më i lartë se në pjesën tjetër të vitit. Numri i tyre është rritur në mënyrë të konsiderueshme, vetëm gjatë 8 muajve të parë në kalane Krujës dhe Muzeun Kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu kanë vizituar 70.000 turistë. Me të vërtet kanë qenë shumë, sinomos në periudhën mesi korrikut dhe gushti që ishte shumë i ngarkuar. Kemi parë shumë vizitor të timoj gushte emigrantë shqiptarë të cilët kanë ardhë bashkë me të huaj dhe me familjet e tyre nga vendet ku ato jetojnë dhe punojnë. Dhe me të vërtet kanë marrë përshtypje të jashtëzakonshme për të dy muzet, ndoshta mangësia që ato ndjejnë ato vende ku jetojnë për diçka me vlerë nga vendi i tyre i ka detyruar që në momentin kur ato vinë për pushime, ato gjenë kohë për të vizituar dhe muzet. Dhe me të vërtet në librat e përshtyveve kanë shkruar fjalë nga më të mirat për të dy muzet
dhe për gjendjen, po dhe për informacionin tashmë i cili është shtuar, po i kemi pritur me shumë kujdes, duke patur parasysh se ato janë dhe nostalgjik, i kemi pritur me shumë kujdes, i kemi shoqëruar në ambientet e muzeve dhe me të vërtet kanë ikur me mendimin që përsëri do të kthehen në momentet kur ato do të vinë me pushime. Ka vizitorëve shqiptarë që kanë qenë të shumë gjatë muajit gusht, kemi patur dhe grupe të organizuara turistike, siç kanë qenë çdo javë kemi patur Slovak, të cilët kanë ardhur për pushime verore në Shqipëri, por ato kanë gjetur kohë për të parë dhe për të bërë dhe për zhvilluar turizmin kulturor. Kemi patur shumë polak, kemi patur dhe aziatik gjatë kësaj periudhe, ndërsa shtatori ka nisur me një natyrë tjetër vizitorë, që ju e patë dhe vetë me kamën tuaj. Ne për momentin kemi në të dy muzet, kemi grupet organizuar turistike, kemi Gjerman, kemi Italian, kemi Slovak, dhe gjatë kësaj periudhe pritet të akoma më shumë rritja numrit të vizitorëve të cilët janë të orientuar drejt turizmit kulturor. Vizitorët dhe turistët e shumë të vlerësojnë kalan dhe gjithë muzeun, pasi është ruajtur dhe mirëmbajtur mirë, ndërkohë që edhe pasurohet her pas here me objekte të reja. Vizitorët vijnë nga mbar shtetet evropiane apo edhe më larg. Po ashtu një numër i madh vizitorësh vijnë edhe nga brenda vendit dhe trevat shqiptare jashtë kufive tanë. Frekuentuesit e plazhit të Durrësit nuk mund të qëndrojnë indiferent ndaj përmirësimit të motit edhe për disa orë shumë prej tyre të ardhur nga Kosova sapo dielli pushtoi bregdetin dhe temperaturat shënuan një rritje të lehtë, ju drejtuan deti duke shfrytëzuar edhe këtë të hënë motin e mirë për pak pushim. Nga shërbimi meteorologjik bëhet e ditur se gjatë ditëve në vazhdim do të ketë rreshje shiu dhe temperaturat do të ulen, duke bërë që vjeshta të jetë më prezente këtë shtator. Shirat e vjeshtës që kanë rënë gjatë orëve të para të mëngjesit këtë fillim jave në qytetin e Durrësit nuk e kanë trembur as pak frekuentuesit e plazhit të vijojnë të pushojnë përgjatë bregdetit. Në orët e paradites, dielli ka dalë sërish me rrezet e ngrohta të tij duke bërë që edhe moti të ishte i përshtatshëm për të qëndruar në ambientin e plazhit. Edhe pse të paktë në numër, shumë qytetarë nuk janë ndarë bregdetit, sigurisht për të shijuar sa të mundin kohën e mirë e për të pushuar në këtë muaj që ka qenë tepër i favorizuar nga kushtet atmosferike. Në një bisedë me ta, ne mësuam se pjesa më e madhe e frekuentuesve të sotëm të plazhit ishin nga Kosova. Ata shprehen të kënaqur me kushtet që ofron zona turistike e Durrësit. Jemi të kaluar shumë bukur, deri më tash. Edhe shpresoj që edhe vite të tjera unë do të përgjigjesh nga Durrësit, vendi tim. Shirat e parë kanë rënë në Durrës. Si ka mundësi ju s'u ka trëmba akoma kjo? Është jo, se përkat asoj shiva, këto janë zotit, nuk janë njët. Këto ato mund bine kur gjithë, s'ko lidhe vërat punë, po mu s'u kanë trëmba to. Si është klima, deti? Mirë, deti mirë, pasërtia mirë, pritja është mirë, gjithë sanë është nivel. Mirë shumë pe kalojmë. Shumë mirë. Si është uji? Uji është i paqë, është i mirë. Me të vërtetë është shumë mirë. Është dielli është i ngrohtë, është i mirë, temperaturat janë të larta, të mira ale, ka mundësi për pushime. Po mirë, jemi familje, këto çaste janë shumë të mira, edhe pse është sezona e fundit, domethënë e pushimit, është shumë mirë. Ju vini gjithmonë në Durrës apo jeni për herë? Për çdo verë vim këtu për pushime dhe preferoj që këtu do të jem gjithmonë atë. Jemi të kënaqur. Rrim edhe 2 ditë. Jemi shumë të kënaqur. Ditët e fundit janë të mira, me përjashtim djejë që ka rashi, edhe në ka bezdis pak, po prap jemi të knaqën me pritje dhe me vizitat që i bëjmë këtu, njëzit në presin mirë, edhe plazhi është i mirë. Sezoni verë 2015 tashmë në përfundim ka bërë që qytetin dhe pika turistike të Durrësit i vizitojnë një numër i madh turistësh nga Kosova, Maqedonia, por edhe diaspora, duke i qëndruar besnik pushimeve të dëshiruar atë tyre në bregdetin Durrësak. Partia Demokratike nxori sot kryetarin e Departamentit të Sigurisë së saj për të përforcuar sërish akuzat ndaj ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri si i lidhur me krimin dhe largimin e tij nga detyra një ore më parë. Nga seria e Partisë Demokratike, Enke Leda Libea, i cili vetëm pak ditë më parë mori postin e kryetarit për Departamentin e Sigurisë në parti, duke komentuar të dhënat e sistemit TIMS, deklaroi se Tahiri nuk e ka shitur makinën tip Audi me targa AA003GB, por e përdor kur nuk e përdorin kushërinë e tij Habilaj.
Sipas Alibeaj, Tahiri e ka përdorur këtë makinë në hyrjet e daljet e tij në pikën kufitare të Shqipërisë. Më 30 gusht 2015 në pikën kufitare të Kapshticës, më 16 gusht Samir Tahiri dhe AA003GB shfaqen në Qafbot. Më 22 gusht 2014 sërish në Kapshticë me Audin. Samir Tahiri nuk e ka shitur makinën, por është pronë e tij, por me të bëhet trafik droge. Kur makina nuk e përdorin kushërin të Habilaj, të njohur si kontingent të drogës në Vlorë, përdor Tahiri. Tahiri po krijon gënjeshtra pa fund, por nga do që rotullohet është i zhytur në krim dhe nuk ka nevoj për hetime të thelluara, pasi deklarimet janë bërë nga vetë Ministri i Brëndshëm, ka thënë Alibeaj. Të largohet nga detyra ka vijuar ai, çdo orë më shumë në detyrë është një orë më shumë antiligjore, ka deklaruar Alibeaj. Të tjera informacione politike, për herë të parë që pas publikimi dy ditë më parë të shkresës së ministres jashtme, ku kërkon të reduktim të rolit të OSB-s në vendin ton, ka ardhur edhe reagimi ministri Ditmir Bushati. Si pas ti nuk është ministri që përcakton rolin e OSB-s, por se ndër vite mandati i saj ka ndryshuar. Bushati foli edhe për ngërçin e krijuar mes presidentit dhe qeveris, lidhur me ambasadorin shqiptar në selin qëndrore të OSB-s në Vjenë. Për ndryshimin e mandatit të OSB-s në Shqipëri, ka pasur disa herë ndryshime, sepse siç dihet, mandati fillestar ka qenë që në vitin 1997 dhe Shqipëria 2003-shit kur u bë rishikimi i parë i mandatit nuk ishte 97-s, Shqipëria 2005-s kur u bë hera dytë ndryshimi mandatit nuk ishte Shqipëria 97-s, dhe edhe ne edhe OSB-ja dhe prezenca këtu me cilin kemi një komunikim normal pune, është dakord që OSB-ja të jetë më efektive për të çuar më përpara sfidat që ka Shqipëria. Nuk është detyrë e ministrit që të përcaktojë mandatin e OSB-s, është një proces konsultimi ku buxheti që i alokohet prezencës së OSB-s në Shqipëri diskutohet me autoritetet shqiptare, në rastin fjalë me Ministrinë e Punëve të Jashtme, siç bën Këshilli i Evropës, siç bëjnë gjitha organizatat ndërkombëtare. Nuk e di pse e keni marrë këtë çështje me një interes që në fakt nuk ka pse ta ketë. Ministri i Drejtësisë Nasip Naço u ka dërguar një shkresë zyrtare vendeve anëtare të Këshillit Evropës dhe Shteteve të Bashkuara për të kërkuar informacione mbi të dhënat penale të të gjithë shtetasve shqiptar. Përmes një njoftimi për mediat, Naço ka bërë me dije se kërkesa është bërë në kuadër të procesit të dekriminalizimit. Informacioni i mbledhur do të krijojë një bazë të dhënash për shtetasit që janë proceduar dhe gjykuar për çështje penale dhe administrative. Kjo nis më mbështet realizimin e praktik të procesit të dekriminalizimit, ka deklaruar Naço. Ministria e Drejtësisë u ka kërkuar institucioneve homologe të vendeve të Këshillit të Evropës dhe Shteteve të Bashkuara t'i vënë në dispozicion informacionin lidhur me rekordet penale të të gjithë shtetasve shqiptar që kanë qenë objekt i shqyrtimit apo i regjistrimit në zyrat e gjendjes gjyqësore të këtyre shteteve. Përmes një njoftimi për mediat, Ministria e Drejtësisë bën të ditur se kreu i këtij institucioni, Nasip Naço, i është drejtuar zyrtarisht ditën e sotme Ministrive të Drejtësisë dhe Trupit Diplomatik të Vendeve Antare të Këshillit të Evropës me një kërkesë për vënjen në dispozicion të informacionit që disponohet lidhur me rekordet penale të gjithë shtetasve shqiptar në vendet respektive. Ministria e Drejtësisë thekson se ky hap hidhet në mbështetje të procesit të ndërmarr për dekriminalizimin dhe mirë funksionimin e institucioneve shtetërore, siç janë kuvendi, organet e qeverisjes vendore, institucionet kushtetuese, administrata publike e të tjerë. Në këtë kuadër, asistencë i është kërkuar edhe Departamentit të Drejtësisë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ministri Naço shpreh vendosmërinë institucionit që drejton për të siguruar suksesin e realizimit në praktik të kësaj nisme të qeverisë, duke vlerësuar se informacioni që do të sigurohet do të shërbejë për mirësimin të sistemit për mbarvajtjen e rekordeve penale, për ditësimin dhe mbrojtjen e këtyre të dhënave, si edhe rritjen e besimit të publikut në veprimtarinë e organeve shtetërore, institucioneve të pavarura dhe administratës publike. Konkretisht, marrja e këtij informacioni do të mundësojë krijimin dhe përmirësimin e një baze të dhënash të përditësuar, ku do të jenë të evidentuar të gjithë shtetasit shqiptar që janë proceduar apo gjykuar në shtetet respektive për çështje të ndryshme penale apo administrative, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Drejtësisë. Kjo iniciative Ministrisë sonë të Drejtësisë bazohet në nenin 22 të Konventës Evropiane për ndihmë të ndërsjellë juridike dhe çështje penale e do t'i shërbej implementimit në praktik të ligjit për legitimitetin e personave që zgjidhen, emërohen ose ushtrojnë funksione publike.
Ky sezon veror ka qenë i mbarë për qytetin e Gurt të Gjirokastrës. Numri i vizitorëve, veçanërisht atyre të huaj, ka qenë shumë i lartë se vitet e kaluara, ndërkohë që është zgjatur ndjeshëm edhe koha e tyre e qëndrimit. Kjo ka sjell rritjen e të ardhurave si për qytetin ashtu edhe për arkën e bashkisë së Gjirokastrës. Këto të ardhura janë investuar kryesisht për përmirësimin e infrastrukturës pritëse për turistët, me qëllim që ata të marrin sa më tepër informacion dhe të lëvizin sa më lirshëm në qytet. Si pas statistikave nga zyra informacionit të bashkisë Gjirokastër, këtë sezon turistik, numri turistve është rritur rreth 20% më shumë krahasuar me një vit më parë. Grupet e turistve të cilët kanë vizituar qytetin e Gurt të Gjirokastrës kanë qenë nga vende të ndryshme të cilët mund të vinin në grupime apo dhe si individ. Vlen për të theksuar se këtë vit ka pasur një numër shumë të lartë të turistëve polak, por edhe të kontinenteve aziatike. Cilësia e turistëve është në rritje pasi shumë prej tyre nuk qëndrojnë më me orë, por edhe me ditë në qytetin e Gurt. Me të ardhurat prej këtyre të fundit janë kryer investime në sinjalistik apo dhe në pjesën infrastrukturore e cila është në shërbim të tyre, është shprehur Skerdi Thomaj. Turizmi gjatë vitit 2015 në Gjirokastër ka pasur një rritje, si pas statistikave që ne kemi si bashki, rreth 20%. Në krahasim me vitin e kaluar, ka pasur një rënje vetëm në periudën e zgjedhjeve, në periudën zgjedhore, dhe pjesërisht koriku, gushti dhe tani aktualisht në shtator, kemi pasur një fluks shumë të madh turistësh. Turistët zakonisht vinë nga agjensit turistike, por dhe individualisht. Ta që vinë nga agjensit turistike, kryesisht janë të vëndeve skandinave dhe të vëndeve të Evropës qëndrore dhe kryesisht Poloni. Kemi pasur shumë turist, gjithashtu dhe nga kontinentet të tjera, si që është nga Azia, kinez, japonez, kemi pasur dhe nga kontinenti Amerikan. Numri i turistave dhe cilësia e turistave kryesisht, sa po vjen vit më vit dhe po rritet për Gjirokastrën, dhe nga 2 orë që po shpenzonin një vit më përpara, mund të shpenzonin një pjesë e tyre dhe më shumë se sa 2 orë mund të kalonin në turist ditor. Nga ata turist që klasifikohen turist me orë. Të ardhurat janë rritur me rreth 20%, gjithashtu në bazë të numrit të turistave. Tojmë jemi munduar të investojmë në sinjalistik, jemi munduar të investojmë në pjesën e infrastrukturës që ka lidhje dhe shërben për turistat. Kemi marrë dhe masa me mbylljen e pazarit të Gjirokastrës për qarkullimin e automjeteve. Bashkia Gjirokastër e hodhi këtë projekt pilot për para rreth 2 javësh dhe kryesisht turistët kanë qenë më të kënaqur dhe kanë shkruar dhe kanë folur referencat më të mira në lidhje me mos qarkullimin e automjeteve në pazar. Të gjitha këto masa të marra, besojmë se vitin tjetër do ndikojnë në rritjen akoma dhe më të numrit të turistave dhe të ardhurave për qytetin e Gjirokastrës. Zoti Skerdi Thomaj ka pohuar se këtë vit i lartë ka qenë edhe numri turistëve vendas të cilët jetojnë jashtë Shqipërisë apo edhe në vendet bregdetare. Unaza e qytetit të Bulqizës së bashku me pedonalen përbën një investim prej afro 1 milion dollar, duke qenë kështu investimi më i madh ndërmarr në këtë qytet gjatë 20 viteve të fundit, por krahas faktit se punimet për unazën e qytetit janë ndërprerë, qytetarët shprehin rezerva për funksionalitetin e tij. Më shumë të qytetarët e drejtuesit e automjeteve ankohen për menaxhimin e trafikut në kryqëzimin kryesor, pasi tani është shndruar në burim aksidentesh. Ashtu si dhe ndërtimi i pedonales, një tjetër investimi i lënë përgjysëm është edhe ndërtimi i unazës në pjesën e poshtme të qytetit të vjetër. Ndërtimi i kësaj unaze përfshir edhe ndërtimin e pedonales, si dhe fasadat e pallateve në të dyja anët e saj, është dhe mbetet një nga projektet më të rëndësishme të investuara në Bulqizë në 25 vite, që në tërësinë e tij ka vlerën e 1 milion dollarëve. Përveç se e lënë përgjysëm, ajo konsiderohet nga specialistët edhe jo funksionale, pasi në kryqëzimin me rrugën e qytetit të ri, duhej rreth rrotullimi, pasi në këtë gjendje që është, ajo mbetet burim aksidentesh. Po, ndërtimi i kësaj unazës... Këtë nëvlo. Në qytetit... Këtë nëvlo, se shef... Pra nuk është funksionale si pasi funksionale, është shef funksionale, të e shef. Pra dhe të kesh rrëton, dhe të kesh rreth rrotullim, jo këshu. Sa është normale këtë? Është shumë funksionale, ka gabimet e veta, natyrisht, që ka gabimet e veta, një unaz dhe një pedonale që është sipër, akoma është në përfundim, po nuk ka në përfundu. Është bëjë gjë shumë e bukur për Bulqizën, po faktike, çdo punim dhe çdo ergull, që them greqisht nuk e di shqip, ka ato funksionit e veta negative dhe pozitive.
këtu është bërë një punë shumë e mirë, po ka mangësitë e veta. Ndërkohë, drejtuesit e mjeteve ankohen se ndërtimi i kësaj unaze është bërë pas standardet e duhura për mungesë totale të sinjalistikës, si dhe pusetave të vendosura gabimisht dhe të lëna të hapura, duke u bërë kështu burim aksidentesh. Trotuarët e ngushta, të zëna dhe pjesore, përfshirë edhe pusetat e hapura, janë një tjetër pengesë për lëvizjen e banorve, si dhe rrezik permanent për fëmijët e vegjël të pallateve në anë të saj. Dhe puseta, për jetë diagonale, atë jo turk, nuk ka shofer të mbot, pa qalu makina në dy pusetat, sepse dy pusetat jenë diagonale, nuk janë vunë paralel me rrugën që mund t'i devijojsh. Kjo pik këtu, kjo pik është pik, kjo pik këtu është burim aksidentesh. Shifeni me pushtetit vendorë, me problemet vendore që ka kjo bashki, venin duke. Ka mundësi që këto grupa me mos mirë longë shumë, sa është shumë bajat. Kjo është jashtë do logike, se mund dhe thosh do që qytetarë. Venje ka pakon të nxeresve, njësët i rrugë. Mërë një. Êshtë burim aksidentesh? Êshtë burim shumë aksidentesh dhe është burim me i prishë ato makina që i kipë një me zartë. Jëtojmë me zartë dhe ato makina, këtu është burim shumë aksidentesh. Ato grobat atje nuk ka leze se po prishin makinat. Te venë sinjalistikat ato? Gjithë kjo punë ato grobat. Pra nuk ka sinjalistik? Jo nuk ka. Një 10 persona mbetën të lënduar në orët e vona të mbrëmjes së dieshme në një aksident automobilistik të ndodhur tek mbikalimi në Prishtinë. Zëdhënësja e policisë së Kosovës, Flora Ahmeti, tha për Kosova Press se nga të dhënat e fundit që ka marrë policia nga emergjenca, rezulton se janë lënduar 11 persona, ndërsa njëri prej tyre vazhdon të jetë në gjendje kritike. Si pasaj, aksidenti ka ndodhur si pasoj përplasjes mes një veture tipit Golf 2 dhe një Audi. Nga vendi ngjarjes ka qenë vetura e tipit Audi, ajo e cila e ka humbur kontrollin dhe ka goditur veturën tjetër Golf 2, e pas kësaj ka goditur edhe kabinën ku qytetarët pristin autobusin. I dyshuari thuhet se ka qenë duke ecur me shpejtësi dhe pas aksidentit është larguar nga vendi ngjarjes, por më vonë i dyshuari i është dorëzuar policisë. Do të shkojmë tani në Greqi, ku Alexis Tsipras, kreu i partisë Majtë Syriza, fitues i zgjedhjeve legjislative të parakoshme që u zhvilluan dje në këtë vend, njoftoi se do të bashkohej me Partinë Grekët e Pavarur të Panos Kamenos për formimin e një qeverie koalicioni. Sipas rezultateve, pas numërimit të 60% të votave, Syriza, që ka mundur të siguroje vetëm 125 vende nga 300 në parlament, do të ketë mbështetjen e ANEL duke i siguruar kështu mazhurancën absolute. Syriza është forca më e madhe politike në Greqi. Kjo rezulton pas numërimit të votave për zgjedhjet parlamentare. Rezultatet të nxjerrin në krye Partinë Syriza të Alexis Tsipras me 35.47%. Pas tyre vjen Demokracia e Re, e cila ka marrë 28.09%, për agimin e artë kanë votuar 6.99% e votuesve grek, ndërsa parti e katërt është renditur pasok me 6.28% të votave. Në një fjalim të mbajtur pas fitores, Tsipras deklaron bashkëpunimin qeveritar me Grekët e Pavarur që drejtohen nga Panajotis Kamenosi dhe e tha mes të tjerash, rezultati është një mandat i qartë për të lëmënjan ato forca që janë duke na frenuar, popullin e dha mandat për të vazhduar betejën ton brenda dhe jashtë vendit, mandat 4 vjeçar për t'i dhënë fund korrupsionit që qeveriste prej kaq vitesh vendin. Më njërë pas publikimit të rezultateve të para, lideri i Partisë Demokracia e Re, Evangelis Meimarakis, ka pranuar humbjen dhe uroi Alexis Tsipras për fitoren në zgjedhje. Rezultati i zgjedhjeve duket se konfirmon fitoren e zotit Tsipras, e uroi për këtë, ka thënë Meimarakis. Ndërkohë edhe presidenti i Parlamentit Evropian Martin Schulz ka uruar Tsipras për fitoren e zgjedhjeve, sapo urova Alexis Tsipras për fitoren e Syrizas. Tani është e nevojshme sa më shpejt një qeveri e gatshme që të filloj punën, ka shkruar Schulz në Twitter. Pjesëmarrja në këtë zgjedhje ishte rreth 60% sipas mediave greke. Grekët i besuan sërish liderit të Syrizas Alexis Tsipras pavarësisht gënjimit që përjetuan pas masave të reja shtrënguese dhe pavarësisht se kjo është era e tretë që u drejtohen kutive të votimit pas atyre në muajin janar dhe pas referendumit mbi planin e shpëtimit të Greqisë, që gjërësisht u përkthye si vot për të qëndruar ose për të dalë nga Bashkimi Evropian. Mbështetësit e Tsipras thonë se grekët me këtë vot i dhanë një mesazh të qartë që mund të ecin përpara dhe mund të arrijnë të dalin nga kjo krizë ekonomike dhe politike.
Greqia mbetet në një moment të vështirë, por mbrëmjen e së diellës në selin qendrore të Syrizas festohej. Kjo sepse kutit e votimit konfirmuan se Majta ka ende mbështetjen e pjesës më të madhe të votuesve, apo të paktën të atyre që vendosën të votojnë. Militantët e kësaj partie shpreheshin të bindur për një fitore, edhe pse pranojnë që muajt e fundit qeveria ka bërë disa gabime. Një prej tyre tha se Europa duhet të ndalojë së qeni një Europë tregu dhe bankierësh dhe se ato duhet të ndryshojnë më njëherë. Militantët e Syrizas festuan edhe pse nuk ishte e njëjta festë me atë të 7 muajve më parë, që shënonte fundin e 40 viteve bipolariteti me socialistëve e konservatorëve duke sjellë të Majtën në qeveri. Por një atmosferë më e rëndë ishte ajo mes militantëve të Partisë Konservatore Demokracia e Re, e cila mori vetëm 27% të votave. Një prej tyre shprehet se në horizont ka pasiguri për sa i përket masave që ekzekutivi i ri do të kërkojë për konsolidimin e memorandumit. Madje ata janë të bindur se shumë shpejt do të ketë sërish zgjedhjen e vend. Mandati i marrë nga Cipras është i fortë, por pas përkulljes para kërkesave të kreditorëve europian dhe ndërkombëtar, pavarësisht muajve të tërë të rezistencës, manovrat në dispozicion janë të kufizuara. Mira klandestin kanë hyrë në Austri gjatë fundjavës, teksa liderët europianë ende nuk po arrinë të gjejnë gjuhën e përbashkët për zgjidhjen e krizës më të madhe të refugjatëve që pas luftës së dytë botërore. Ndërkohë që autoritetet austriake presin që të tjerë klandestin të arrijnë nga Hungaria. Fluksi i migrantëve ku pjesa më e madhe i largohen luftës nga lindja e mesme, Afrika dhe Azia, ka çuar në armiqsi të hidhura mes qeverive europiane. Mijëra emigrantë të tjerë kanë hyrë përgjatë fundjavës në Austri me autoritetet lokale që presin edhe më shumë fluks gjatë kësaj të hënë nga Hungaria. Vetëm të shtunën që kaloi Austria priti rreth 10,000 emigrantë, ndërkohë që njëjtë ishte parashikimi edhe për të dielën. Në qytetin Nikelsdorf, në kufirin me Hungarinë, dy autobus mritën gjatë natës në stacion. Me të mritur atyre u dhanë shishe ujë dhe batanie, ndërsa të tjerë nuk pritën dhe ushtrinë në dysheme për të fjetur. Ndërkohë liderët e katër vendeve europiane pritet të zhvillojnë më vonë gjatë ditës një takim në përpjekje për të gjetur një zgjidhje që do të lehtësojë krizën. Media ndërkombëtare raportojnë se ministrat e jashtëm të Hungarisë, Polonisë, Slovakisë dhe Republikës Çeke pritet të riafirmojnë qëndrimin karshithirjes së Gjermanisë për një ndarje më të drejtë të kuotave të refugjantëve. Gjatë fundjavës, mijëra emigrantë vijuan të kalonin kufin në jug dhe në lindje të kontinentit të vjetër, shumica prej tyre me shpresën për të arritur në Gjermani ose vendet nordike. Kriza e refugjatëve ka vënë dukje edhe ndasitë e thella mes shteteve perëndimore për zgjidhjen e çështjes. Presidenti francez François Hollande deklaroi më herët gjatë muajit se askush nuk duhet të përjashtohet nga strehimi i azil kërkuesve, ndërsa presidenti i Këshillit të Evropës Donald Tusk deklaroi se Bashkimi Evropian duhet të ndihmojë refugjantët për një jetë më të mirë në shtëpinë e tyre. Ndërkohë, Shtetet e Bashkuara njoftuan se administrata Obama do të rrisë numrin e refugjatëve të lejuar të hyjnë në Amerikë çdo vit, duke synuar nivelin e 100,000 personave deri në 2017-ën. Sekretari i Shtetit John Kerry e cilësoi vendimin si një hap të mëtejshëm në vazhdimin e traditës së Amerikës, si toka e mundësive dhe si një fener shpresë. Sipas planit të ri, kufizimi i tanishëm për deri në 70,000 refugjatë në vit do të rritet në 85,000 gjatë vitit fiskal 2016 dhe do të mbërrijë në 100,000 gjatë vitit pasues. Autoritetet turke bllokuan përgjatë autostradës Stamboll-Edirne 200 refugjat sirian, mes të cilëve gra dhe fëmijë. Grupi refugjatëve që një natë më parë u përpoqën të shkonin në këmb nga metropoli në Bosfor drejt kufirit greko-turk, pasi kishin qëndruar një javë në pritje në stacionin e autobusëve. Autoritetet turke kanë urdhëruar agjencitë e udhëtimeve që të mos ushqesin bileta shtetasve sirian. Ndërkohë, situata në ishullin Lesbos të Greqisë është rëndë, ku asgjë nuk frenon emigrantët që arrijnë nga brigjet turke. Qindra refugjat kanë mbetur të bllokuar në qytetin e Izmirit në Turqi pas dështimit të shumë tentativave për të arritur në brigjet europiane. Qëllimi i tyre është të arrijnë në brigjet greke me ndihmën e kontrabandistëve dhe trafikantëve, të cilët kanë krijuar rrjete të fuqishme si pasojë e destabilitetit politik në rajone të ndryshme. Ka marrë shumë para borxh nga miqtë e mi, por sërish nuk ka mjaftueshëm për të sjellë familjen time këtu, ndaj ka marrë dhurësi fillim vetëm për të parë më vonë edhe një mundësi për të tërhequr familjen, thot arriti refugjat nga Siria. Ai shton se bashkë me disa të tjerë u kanë dhënë 1200 dollar amerikan secilit prej kontrabandistëve, të cilët u kanë premtuar se do t'i çojnë në Greqi me gomone që mban rreth 35 vet. Por arrit thot se në momentin kur do të niseshin drejt Greqisë, natën nga një plazh i Izmirit, pan që kushtet ishin krejt ndryshe nga ato që u kishin premtuar trafikantët. Sipas tij, atë natë ishin vetëm 65 vet dhe të gjithë refuzuan të bëjnë udhëtimin, pasi ania ishte shumë e vogël për t'i akomoduar të gjithë, duke u kthyer sërish më pas në qytet.
Ky është një skenar shumë i përsëritur dhe secili nga këta njerëz ka një histori të ngjashme, ku emigrantët i mashtrojnë për të marrë paratë dhe më pas ajo që ofrojnë është kaq e frikshme, sa vetë klandestinët refuzojnë. Sa ka situata në ishullin Lesbos të Greqisë është rëndë, ku asgjë nuk frenon emigrantët që arrin nga brigje turke. Pasi zbresin duke lënë pas vdekjen, për ta nuk ka rëndësi se ku shkojnë, mjafton çdo vend i Europës në të cilin nuk ka luftë. Të dielën u shënua edhe tragjedia e radhës në ujrat e Egjeut, ku 26 persona rezultojnë të humbur. Vetëm gjatë fundjavës në Lesbos kanë zbarkuar 6000 refugjat. Papa Francesku ka atakuar ish presidentin e Kubës, Fidel Castro, pas një meshe të mbajtur në Havana në pranit të 10 mijëra njerëzve. Ati shenjë dhe ish lideri i vendit Amerikano Latin kanë folur mbi çështjet botërore dhe fe në një takim që Vatikani e ka përshkruar si jo zyrtar dhe miqësor. Para këti takimi, papa u bëri thirrje kubanesve që t'i shërbejnë njëri tjetri dhe jo ideologjive. Papa Francesku është takuar të dielën në mbrëmje me liderin e moshuar kubanes Fidel Castro, i cili për rreth 7 vitesh për motive shëndetësore i ka kaluar pushtetin politik vëllait të tij Raul Castro. Takimi me sa të shenjtë dhe ish udhëheqësit Fidel Castro është zhvilluar në rezidencën e tij me praninë e familjarëve, gruas Dalia, fëmijëve, niprëve. Zyra e shtypit e Vatikanit informon se takimi i cili zgjati rreth 30 minuta u karakterizua nga një atmosferë informaliteti, miqësie dhe respekti. Temat kryesore të bashkëbisedimit mes tyre u bën problemet madhore që shqetësojnë aktualisht politikën ndërkombëtare, ambientin, natyra e masat e duhura për shpëtimin e tokës mëm nga transformimet e mëdha klimatike. Papa Francesku i dhuroi liderit kubanez dy libra të meshtarit At Alessandro Pronzato, një ekspert i katolicizmit, si dhe dy CD me homilit e At Armando Lorente, prifti jezuitish nxënës i Fidel Castros në kolegjin Belen. Gjithashtu Papa Francesku i dorëzoi tekstin e letrës së tij të fundit, enciklike dedikuar ambientit, natyrës e tokës mëm. Nga ana e tij, Fidel Castro i dhuroi atit të shenjtë librin Fidel y la Religion. Në një dedikim personal për Papa Franciskun me rastin e udhëtimit të tij vëllazëror në Kubë, fotografia e vetme e takimit mes Papa Francesku dhe Fidel Castros e shpërndar nga të gjitha agjensitë mediatike në botë, ka si autor Alex Castro ndjarin e ish presidentit Fidel Castro, i cili kishte edhe ekskluzivitetin e imazheve të këtij takimi, i konsideruar deri më tani nga zyra e shtypit e Vatikanit mjaft privat. Apple ka deklaruar se po merr masa për të hequr programin malware software që ka për qëllim të shkatrojë kompjuterat dhe sistemin e tyre të gjetur në disa aplikacione të përdoruesve të iPhone dhe iPad në Kinë. Mendohet që ky është sulmi i parë teknologjik në shkallë të lartë në aplikacionet e Apple. Giganti i teknologjisë amerikane u shpreh se hakerat kanë futur një kod dëmtues në aplikacionet e Apple duke i bindur programuesit të përdorë një version fals të sistemit të firmës së tyre. Selia Apple në King ka deklaruar se po ndërmerr një seri operacionesh për të larguar maluaret që kanë prekur disa aplikacione të shumë përdorura në iPhone dhe iPad. Bëhet fjalë për sulmin e parë në shkallë të gjerë ndaj dyqanit të aplikacioneve të Apple. Piratët elektronik kanë krijuar një version të falsifikuar të softuerit të Apple për krimin e aplikacioneve iOS dhe nëse ato shkarkohen nga ky version, hakerat mund të vjedhin të dhënat personale të përdoruesve. Gjithashtu hakerat mund të dërgojnë alarme false për të infektuar aparatet apo për të mashtruar përdoruesit e tyre, duke i bërë që të identifikojnë fjalëkalimin apo informacione të tjera. Mes aplikacioneve të infektuara nga maluaret janë edhe ato më popullore si WeChat, Uber apo ato për dëgjimin e muzikës. Disa të tjera janë edhe ato që skanojnë kartat e kreditit që mund të përdoren edhe jashtë Kinës. Një zëdhënës i Apple deklaroi se aplikacionet e krijuara përmes softuerit të falsifikuar është hequr tashmë nga Apple Store. Të ndëruar sonja dhe zotrin, këtu ka përfunduar kjo edicion informativ, ju kujtojmë se televizionin ton mund të ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38 si dhe në atë të zonës së plazhit në kanalin me numër 1. Ndërkohë televizioni Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën Upcom dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen ton zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës, aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet live në internet kudo në botë. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin kubanoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Faleminderit të gjithëve për kohën dhe vëmendjen e kushtuar. Shikim të këndshëm programacionit në vijim, bashkë miru pafshim në të tjera edicione informativa.